Pas tonëve të ashpra të Ilirmetës që arrinin në nivelin e kërcënimeve, Edi Rama reagoi duke lexuar një listë të gjatë emërimesh në Bashkinë e Delvinës, të gjitha të lidhura me kryetarin që vjen nga radhët e LSI-s. Shoqëria private e transportit udhëtarëve, që ka përfituar linjat e transportit Delvin-Tiranë dhe Delvin-Sarandë, e themeluar nga djali i Xhaxhait, kryetarit bashkisë, që më pas ka aksionet ja kaloi dikujt tjetër, që më pas ja kaloi dikujt tjetër, përsëri në lidhje me kryetarin e bashkisë. Everton Shehu, drejtori i transporteve, djali i tezës i kryetarit bashkisë. Elvira Dhima, shefe e financave në DRSHTRR, kushërira e dytë e kryetarit bashkisë. Denis Balili, inspektor në IKMT Sarandë, vllai i kryetarit bashkisë. Ingrida Balili, financiare në drejtorinë e shëndetit publik, bashkëshortja e kryetarit bashkisë. Rovena Lalla, inspektor në timin tatimor në Sarandë, dhe Bashkim Çepani, vjerri kryetarit bashkisë. Emiliano Hamzaj, kushërir i parë i nuses kryetarit dhe shofer i kryetarit bashkisë. Angjël Hamzaj, shofer me makinën e pastrimit qytetit, dajuaj i nuses kryetarit bashkisë. Bajram Ali Dhima, në punës pranë zyrës urbanistike, kushërir i dytë i kryetarit bashkisë. Besar Kaplani, jurist në bashki, krushk me kryetarin e bashkisë. Fatmir Bulaj, në punës bashki, kushërir i dytë i kryetarit bashkisë. Enkeleda Ballaci, punonjës e gjendjes civile, krushk me kryetarin e bashkisë. Lista shumëfaqeshe të cilën tha se ja kishte dhënë një i moshuar, vazhdonte edhe më tej. Kryeministri e cilësoi si provën e Shqipërisë së marrpen nga klanet, të cilat pranoi se ekzistojnë edhe në nivelet e larta të pushtetit. Kjo është Shqipëria që është marrpen 27 vjet, dhe këtu nuk është fjala për një parti. Po ju them se nuk është i vetmi klan që ka pushtuar një territor. Klanet tilla ka kudo nga pushteti vendor deri në zyrat më të larta të shtetit, kur tepsia ndahet mes partive që duan pushtetin, jo shtetin. Pa përmendur LSI-n apo Metën, Rama i ktheu përgjigje dhe kërcënimeve të këtij të fundit. Le të bëjnë shantazhe ndaj pleqve, le të bëjnë shantazhe ndaj gjysheve, le të bëjnë shantazhe ndaj njerëzve të pamundur, por të jenë sigurt se nëse dallga kuqezi do të ngrihet mbi partit për Shqipërinë, deti i kuqezi do t'i marrë përpara që të gjithë ata që nuk e kanë lënë Shqipërinë të bëhet shtet. Për këtë Rama kërkoi votën jo vetëm të socialistëve, por edhe atë të demokratëve, duke premtuar një qeveri të gjithë shqiptarëve.